Prandaj po të them që nuk është ashtu. Nuk është analiza jota. Po. Dumani është kukull. Jep drejt. Jep të drejtë Metës vla. Domethënë deri në 2028 ti thua unë jam krye prokurori, jam si e ka pas kjo Giovanni Falcone. Jam Giovanni Falcone i Shqipërisë. Një sekond. Jam Giovanni Falcone i Shqipërisë. Edhe tash i them, shikoj se unë nuk mund ta detyroj, nuk do ta bëj dot detyrën time siç duhet, sepse mua në 2028 ti Gjergj Amerika më mbaron mandatin dhe mua më dhëm çik menderja ime se më vinë këta gjaxhat nga pas. Po pse s'është normale kjo ti? Si? Pse nuk është normale kjo? Ore mos e prano më zotëre. Ti kur un kur veten lund duhet të jem Aleksandri vëlla. Un e kam ëndër të jem Aleksandri. Po që të bëjmë Aleksandri duhet veprosi Aleksandri. Duhet dalësh luftës para, duhet dalësh më të fortë, duhet dalësh Goliatit. Po e ti the. E unë e di që mund ti the Giovanni Falcone, po Giovanni Falcone nuk ishte prokuror me afat. Tentativën për të bërë Aleksandër vëlla. Tani mos e ke gabim. Tentativën si pse e ka më të vështirë ky? E ka më të vështirë ky se sa Falconia? Jo, nuk po them se e ka më të vështirë, po Falcone. Falcone ne kanë ndër nerv me gjithë katandije me gjithë, ama mos të ngeli namën nishan. Po se ky bën dille me politikanët. Po i shoh mediatik. O shpend, po flas për një gjë krejt normale, nuk po flas për pjesën, domethënë, ata që ti i shpend. Analiza jote tregon që është i paaft, o vlla, një prokuror. Ora unë nuk dua t'ja di fare, ma ke frikti, s'ke frikti. Hap ekranin, zotri, nuk je për prokuror nëse ke frikë. O shpend. Po nuk është ashtu. Reagimi me. Domethënë, mfal. Po, nuk është. Mund të vi ty vlla, më ka hyrë redi në hak. Ti avokat, thua ti unë nuk e kam të mbrojtur me statusin e avokatit. Do ta futesh këtu shpend se kam frikë se redi pasi të marrë çështje do vit më kapi mua, pse kshu çe ka drejtësia? O shmendi, është shumë idilike ajo që thua ti. Por është logjike, vëlla. Ti po flet kështu për një sikur ne jemi në Norvegji, në Finland, e ke parasysh po ne kanë standardin tim onar, tim. Po jo, po ta standardi jo, të standardi i Holandës, vëlla. Por standardi i Shqipërisë. Unë që ndjek. E pa tani, e ke gabim tani. Unë e ndjek këtë standard, vëlla. Unë kam dëgjuar për një padrejti, dhe nuk kam gjithë ta kundër. Teorikisht është ashtu si thua ti, po duhet të kem dëgjuar se ku po flasim ne. Praktikisht, vëlla. Po praktikisht nuk ndodh. Por ata njerëz që rrezikojnë dumanin, rrezikojnë dhe mua dhe ty, zot. Ora nuk do të mos shpendi që një ish president të thotë në Holandë apo Norvegji apo në Danimark, këto që thotë ish presidenti i Shqipërisë. Pse? Sepse nuk ekziston ai lloj njeriu që ta detyroj presidentin të cilët ashtu. Po shpend se je në Albanistan dhe duke sipas vendit bëhet kuvendi. Dhe ti nuk mund t'i kërkosh sot Dumanit në raport me Metën po flasore. Sepse që Dumani dhe Spaku ka 1001 të meta negativitete, kritika ndaj tyre, po më burrat të flasin. Ai është afruar laku Metës, kjo është problemi që ne reagojmë. Po në të gjitha rastet, se do zgjat ndonëse bën dukuz, në të gjitha rastet, për mendimin tim, kjo është analist tani. Ku Ilir Meta del dhe sulmon Spakun, do të thotë që ka marrë sinjale yshtje nga ana e organit të prokurorisë. Unë e kam thënë këtu dhe i qëndroj idesë time. Ilir Meta dhe Sali Berisha nuk si i shpëtojnë dot kësaj drejtësie. Ora, që kjo drejtësi nga mbështetësit e Berishës, fanatikët e Berishës dhe nga fanatikët e Medës, do quhet si një gijotin e përgatitur për të rrëzuar liderat e... Pa, okay. A kupton, quhet kështu. Godite politike. Për ta zgjësuar opozitën. Për njerëzit që urrejnë Berishën edhe Medën, që ka shumë që e urrejnë, bashkë me Ramën ka dhe nga këta që i urrejnë të tre. Po, të tre bashkë. Thot, shqyqyr që kemi Dumanin. Po, më e vërtetë është. Po, me 70%. Po, dhe nuk që ka pjesë e vogël. Dale pak. Me 70%. Po. Tani unë kur kam bërë stazhin e punës në Universitet tek Ministria e Integrimit që nuk ekziston më zotëri. E kam lexuar një raport. 98% e shqiptarëve donin të antarësoheshin Bashkimin Evropian, ndërkaq po me të njëjtën vlerë as 98% e shqiptarëve nuk e dinin se ç'ishte Bashkimi Evropian. Pra neve kemi një talent papar vëlla për dashur atë që se njohim. Që që mos duke që di, për inat vjerë shkoj me Mulligjio, nuk dua as Ramën, as Berishën, po delë kjoj Dumanit, a që se po i shanë gjithë, po i futë në burg. Ndërkoj që Dumani është klysh i këtyra, se ka frikë se i mbaron 2028, në këtë po të themë në vla. Unë as i loj sekondit ditës e kere të varaku në gjallë, nuk e kam besuar në reformën në drejtësi. Sepse reforma në drejtësi vla fillon nga vulgu, të ka apelit që të ti, të ka administrative që të mund, që mos në presi gjyqtari ka ndosin e 2016-ës në akoma në 2024-ën. E janë stivosur ati e talin gajdin me qytetarin. Qofë se du me bo reformë drejtësi, vla, hape në përgjukatet e rrethëve, edhe jepi drejtësi popullit. Tyre po ti fute, po i dhe drejtësi popullit, vla. Po i dhe drejtësi popullit. Këtyre ti fute, si Sali Berishës, si Edi Ramës, si Erion Velije, si Ted Blushit, si Ilir Metës, si Monika Kryemadhe, si qatë të mund të imi përmënd gjithë emrat, ata 120, po ti futet Spaku, follow the money, vetëm follow the money, leje qa mund të këtë kryer, këta janë gjithë për lënë karirën, minimumi karirën politike dhe të lënë në mesë.
se janë për trafik kombëtare. Sepse ka një arsye pse ky shtet ka shkuar për dreq. Kemi edhe ne fajin që i zgjedhim, po janë edhe këta defektosta që zgjedhim neve vëlla. Okej. Okay. Spendom lesh një sekond tani për një gjë, edhe pastaj më jo, po do qoftë se ke do dosha ku e ke fjalë? Është e kam te Veliaj. Pse ju turr Meta Veliajt? Pse i shpalli luftë Veliajt? Sepse? Pse Velia ishte me jelek antiplumb në mbledhjen, sepse sot nuk e denoncoi, jo, e denoncoi pa mima, Lushi. Një gjë që e thot ata. Jo, tani, dakor, pra. Ideja e kërcënuar. Ideja është kjo, që po tani, themi. Këto skenaret tani me dhe Meta dhe Velia janë të dy në spak. Të lutem. Skenaret konspirativë unë tentoj të mos i besoj, realisht. No, po tje shkoj Mazniku, nuk shkoj Veliaj. Po mi pa Mazniku shkoj për diçka krejt tjetër. Jo, për bashkin shkoj. Po pra, për bashkin për 5 dën. Po pra, po që amniston Veliaj në këtë rast. Po jo mëse se amnistohet Veliaj. Apo Veliaj është edhe incineratorës. Po incineratorës, s'ka lidhje fare. Okay, Mazniku okay. Ka është thirrur për një për të paktën 3 kontrata që i ka firmosur me 5 dën, për shembjet që ka ndodhur te 5 maji, tek pjesët e tjera të Tiranës, la pra. Po pra, që ka ndodhur në Laprak, dhe pikërisht janë ndodhur shembjet, ky ka bërë kontratën dhe ky ka qenë autoritet kontraktor Arbian Mazniku, në rast se do japin e sapaj për atë pjesë burr. Tani a do japin tamam ashtu siç duam ne, siç i kemi ne pritshmërit. A do mbyllë siç janë mbyllur të gjitha? Ne këtë nuk e dimë oret. Tani mos tregoni gjëra që si shohas unë. Okej. Okay. Tani ajo që doja të theksoja pak më parë. Pyetja ime është shumë e thjeshtë. Kush është njeriu ose kush janë më të interesuarit sot në Shqipëri që duan që SPAK-u të mos funksionojë si institucion po flas. Të gjithë. Okej. A është Ilir Meta? Po. A është Sali Berisha? Po. A është Edi Rama? Po, them unë. A është Erion Veliaj? Po. Këta të dy të fundit për shkak të pozicionit që kanë qeverisës nuk e kanë mundësinë që ta thonë qartazi. Por të siguroj domethënë që të gjithë këta aktorë nuk duan që të funksionojë SPAK-u. Dhe jo pa qëllim red, jo pa qëllim, po tentojnë me të gjitha mënyrat dhe do ja arrin, ma beso këtë, sepse duke qenë se janë bash, do ja arrin. Të dekriminalizojnë shpërdorimin e detyrës, sepse SPAK-u shpërdorimin e detyrës e ka si të vetme vepër penale me të cilën mund të çojë këta zyrtarët në ndjekje penale. Pikërisht, sepse nuk arrin dot i faktor, nuk e shikon dot Erion Veliajn apo cilin do të jetë, më fal se po marr atë, duke marr para. Por në vetvete ta kam shpjeguar, shpërdorimi i detyrës është korrupsion.